Emiriana Asako, kryetarja e komanduar e bashkisë dursit e e kandiduar sërish nga Edi Rama për zjedhe të gjashmarsit, është një nga zyrtaret që firmosi për garantin e kavali shencës, ku nga tërmeti 26 nëntorit, humbi jetën një oficeri lartë jo ushtrisë. Lajmi u bëmedi e sot nga lideri historik i partiz demokratike Sali Berisha, i cili deklaroi se sako e zyrtarët e tjerë duhet të mbanin përgjegjësi për mos konstatimin e dëmëve që më pasë rezultuan fatale. Në një nërtes, në beti një shpirë tjeriu aty, ajo nërtes ishte dëmtuar në tërmetin e shtatorit 2019. Kjo zonjë kishte firmen si krye inspektore, ku shte doja e aftu e kam dokumentin, në të cilin thoshte se nuk ka dëmtime strukturore. Por skandali është edhe më i thell, pasi pasojat mund të ishin edhe më të mëdha. Kjo për faktin se më datë 30 e torë, Plauren Dreca, në cilësine sekretarit të Ministrisë të Brendshme, dërgon aty për strehim 112 kursant, por fati ishte me ta, duke shmangur kështu tragedin, e duke se në vend që zyrtarë që duhet të firmosin për sigurin asaj godinet të ishin para drejtsis, rama i beson edhe më shumë duke e graduar në kryet të bashkis, e sot të kërkon qytetarve që ta mbështesin më 6 mars.